Jemi zero. minus është keq, o kari. Kur isha minus, më fali minus, bujo. Pa, Ju që thoni minus, o budallej. Në i herë zero është qia motrën, ti është zero. është plus i madh, ti është zero, o debila. Uuu, por e minusi është i keq, se zero është qia motrën. E që më ka zonë sherri mu me këto, o shok. Më ka zonë Me sherri. çfarë kena bishë? Me Ja çfarë- shifsha rëp në pilla ti që se ma dënimin në sekond. Pa ja be burr be mos u bën be që Ja shkërdhefsha ato, ja shifsha motrat në pillë. Po nuk është për zgjedhje, nuk është zgjedhje tu sha milet o vlla, shifsha, shifsha. Live Qi- homo të kohë. O kos, nuk qini kur gjan ju ore, ju veç në live këtu në para kamerës boni, kërkush Ku po për ju vjen këtu në takoj, live qirini jo, as se po, s'boni ore. Ku po Ju takoj, veç boni jo? filma, propaganda në për TikTok. S'jeni aq trima, sa vet i ke vra Okej. deri sot? Sa vet ke vra deri sot? Gjë, gjë, gjë. Pa le o shak, bo Gjë nuk pa. sekond. A do bast? A do Hajde. bast? Hajde. Jo një, një minutë, le e lojën një. A do Hajde. bast që me ja heq fishën trunit, kam për të këput 50 veta. Do i mbledh gjithë bashk, edhe do t'i këpus. Me ja heq fishën. Po nuk du. Du të rrimë pak. Mbrapa. Kemi kohë, këtu janë. Nuk ikin. Kështu që- Ka pi, ka pi pak, mos ja zjeni për të madhe. Me qa dënimi e kena, plak? Me çfarë don vlla? Me çfarë Ha? të kesh qef? Me çfarë të kesh qef? Me qa të kem qef? Po. Po Petrit Loku, shiku që ka Petrit Loku. Edhe ngjoni këture, juve që keni dalë të sha kët Kristian Prengën, ja u shifsha motrat në pjell. Po pse Ju ore, veç e na keni. boni na boni krenar Kristian Prenga. Kristian Prenga ju shifsha motrën u ndesh me boksierin më të fort me kampionin e botës, o Po. pidha motre. Tu kri. Kristian Prenga, tu u tall. Po normale që të rref Antonio Joshua është kampioni i botës e ju shifsha Po i motrën. një thuj njëni prej juve Ai e zonja. boni krenar Shqipërinë që u nesh, po ma gjeni një shqiptar që është ndesh me një kampion bote si Antonio Joshua. Gjithë ta boksierat ton shqiptar kanë rraf taksixhi, si Meti Seni, që s'kan lënë taksista pa rraf, s'ka lënë Ah, pleqe man, plaka. Aman, Po, le Meti. Po harë mos i shini motrën. Aman. A, e u rraf Kristian Prenga, po normale është që do u rrifte Kristian Prenga se është tu u nesh Po, me kampionin e Kristian botës. Prenga Pa që me los Myrto Uzuni me Cristiano Ronaldon. Po ju shifsha motrën, ju duhet kënaqeni që po bë duel Myrto Uzuni me Cristiano Ronaldon. Normal që do humi Myrto Po Uzuni. Kristian Prenga e rrëzoi ore rondin e parë. E rrëzoi. Luan Krasniqi. Po po dhe Luan Krasniqi, po po flasim për këtë gjeneratën e re. Ma Po. gjeni një boksier shqiptar që ka dalë o plako dhe ka bërë neshje me një boksier kampion bote. Ma gjeni një Florian Marku. Florian Marku çin, me çin ka bërë neshje Florian Marku. A ka pem thyma ja u ka qirë atë, i ka thy. O, I kos. neshet Florian Marku të neshet me atë Floyd Mo, Mo Weller, sa quhet ai? Flau Mo, Mo Weller, a karin pjesë që e ka emrin ai. Neshet me atë Florian Marku, që është pesha vet, edhe shive se ç'a i bën. A kupton? Ha, Amarildo Bakaj. Amarildo Bakaj po është boksier i mirë. Më pëlqen si boksier. Është shumë boksier i mirë, po nuk nuk ka bë për shembull neshje me një kampion bote o plako, se edhe Amarildo Bakaj është shumë boksier i mirë, nuk po them gjë, respekt Jo, për Amarildo Amarildo. Bakaj është shumë Po, va. boksier i mirë. Mu më ka pëlqy për herë ky Amarildo Bakaj, se shumë i shpejt. M- Dhe Roberti mirë është, po mu më pëlqen Ne, Amarildo plako. ne, shumë. A kupton tani unë kam preferencat e mia se s'do pëlqej me zor ose do ti. Amarildo është shumë boksier i mirë, a kupton? Është boksier i fortë. Ai është boksier i fortë. Jo, Ka grushta të forta, e A ka. është boksier i fortë, Kur u pavarësisht zu se- këtu në Zvicër kur u zu me ata, di çfarë Nuk trap nuk ka. e Amarildo është boksier shumë i fortë, me rëp shpije. Po neve Shumë për zot. shqiptarët nuk i përkrajmë njerëzit. Ne jemi rrace poshtër o plako. Neve përkrajmë mizerjet. Kurse Kristian Prenga, plako, unë nuk kam asnjë interes me fol për Kristian Prengën. A kupton? Po kush ka dal tu fol për Kristianin? Jo po si e rrafi ky, jo po si po të rrajvere Antonio Joshua, o kara, që ne të thënë Po kampion si bote. jo, ore, kampion është, nuk është boksier i thjeshtë. Unë e kam ditë i 100% që ai, a kupton, është i humbë më plako, se kampion bote o vllai, ç'a të thën, është tjetër gjë. Po ajo është arritje e madhe që Kristian Prenga u ndesh me një kampionin e botës, Antonio Joshua o bish. Le të humi. Me ç'a do lozim? Me çfarë dush? Me pompa. Jo, jo, po ça pompa kari, unë du lek ti thu pompa. Po, Hajde, Okej, be, quj balen unë, ti vet pompa unë balen. Best Po of bishe 3. tek loj balen, ha? Best of 3, jo tek loj. Best Po of dy loj, dy loj, 2-0 maron. U kry. Ej. Njerëz gjuj krejt direkt. shihni. Po, ore ta gjuj se.